Po, në fakt, po besoj që edhe këto vizitat e fundit, të cilat, për shkak se munguen ato qirat mund quen me pesh, kanë të bëjnë me faktin se kjo është një farë njoj e komunitetin ndërkomtar që disa marveshje po zbatohet. Pra, kemi një avancim të dyanshëm drejt zbatimit të marveshjeve. Si ishte kjo për energjinë elektrike, pastaj si ishte edhe kjo për torgat. Gjithsesi, po ai debat tjetër, ka shumë paqartësi edhe mënyra se si po zbatohen. Nuk është krejt e kthjellur, kështu si thua, po megjithatë, duke qenë lojtar të ngurt, edhe Kurti edhe Vuçiçi, po besoj për ndërkombëtarët është dukur mjaftueshme që ka një ecje përpara. Të dorëzoni, Radojçiç në Kosovë, thot Kurti duke i bërë thirrje Beogradit. Tani gjithë bashkë dim edhe ne të dy dhe kushdo që po na ndjek, madje edhe vet Kurti që është një gjë që s'do ndodhi. Po pa tjetër, po për shkak çfarë përdoret pra, për vetëm për populizëm? Për populizëm, po e di ku është problemi. Për shembull zyrtarisht Kosova akoma nuk e ka dërguar si të thuash këtë hetimin e plot të qeverisë se çfarë ka ndodhur më 24 shtator në Bonë. Ju kujtohet, Bashkimi Evropian kërkoi që Kosova të ishte ajo që bën hetimet dhe ndërkombëtarët ndihmojnë aty ku duhet.